Veç gjuhës Shqipe, nëzënësit e klasës e parë do të mësojnë edhe gjuhën e kodimit. Ky kastor që ta mbushë këtë dimën duhet të përdori disa komanda. Komanda me thjesht është drop. Në 100 shkolla në të gjithë vendin janë hapur smart labet, të cilat u japin mundësi nëzënësve të mësojnë lëndën e teknologjisë dhe informacionit. Veç shkrimit të fjalëve të para, ora mësimore është e organizuar me lojra, ku personazhi kryesor është Gastori. Në formën e lojës me anë të një personazhi kryesor, që është Gastori, dhe nëzënësit me anë të këti Gastorit bëjnë disa lojra, të më thënë japin komandat të ndryshme, udhëzime, dhe e bëjnë Gastorin që të bëjë udhëzime të ndryshme. E bëjnë atë që të lëviz, të formoj digën. Mësuesja Alva Gjorga thotë se nëzënësit janë përshtatur me njëherë, pasi janë të njohur mjaftueshëm me teknologjinë. Din ta përdorin sepse duket që edhe më përpara e kanë përdorur në shtëpitë e tyre. Drejtoresha e shkollës Jeronim Derada në kryeqytet thotë se si nxënësit edhe prindrit e kanë pritur shumë mirë këtë ndryshim të kurrikulës. Sigurisht që brezat që vinë janë breza që me teknologjinë kanë më pak probleme dhe sigurisht që e presin më thjesht. Me rëndësi është që veç kodimit nxënësve të mësohet edhe se si të mbrohen nga rreziku që sjell interneti dhe teknologjia. Punohet në mënyrë intensive në këtë drejtim për të shmangur sa më shumë rrezikun që vjen nga përdorimi i teknologjisë nga fëmijët e moshave të vogla. Vitin e ardhshëm, kurrikula do të ndryshojë edhe për klasat e dyta, derisa i gjithë cikli fillor të zhvillojë lëndën e teknologjisë së informacionit.